Të ndëruar qytetarë të Republikës së Maqedonisë së Veriut, të ndëruar qytetarë të njësisë zgjedhore numër 1, unë, Nimetullah Demiri, bartës liste në njësinë zgjedhore numër 1, i kandiduar nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare, zotohem që me nder e dignitet do t'i mbroj interesat dhe të drejtat e qytetarëve të cilët kanë të drejtën e votës në këtë njësi. Në përbërjen e re parlamentare 2020-2024 të Republikës së Maqedonisë së Veriut, do të jem zëri i shqiptarit të Dërvenit, Shkupit e Karshiakës, pa dallim vendbanimi e rajoni, apo bindje politike. Unë do të jem në shërbim tuajin duke u munduar që hallet dhe brengat tuaja t'i zgjedhim bashkarisht. Banorëve të kësaj ane u afrojmë rritjen e cilësisë së jetesës, barazin ekonomike dhe barazin etnike. Thuaj se janë bërë 30 vite të pavarësisë së vendit, por qytetari shqiptar i këtyre vendbanimeve ballafaqohet me po të njëjtat probleme dhe sfida. Do të bëj çmos që me mbështetjen e partisë sime, Partisë Demokratike Shqiptare, t'i përmbush kërkesat dhe obligimet që kam ndaj jush. Nëse më jepni besimin dhe mandatin e deputetit, ju premtoj se me dijen dhe njohuritë e mia do të jap maksimumin që të përmbush kërkesat dhe detyrimet që kam ndaj jush. Ju numroj disa nga projektet më të rëndësishme të parapara në platformën e Partisë Demokratike Shqiptare gjatë qeverisjes 2020-2024. Do të bëjmë lidhjen e furnizimit me ujë të pishëm për vendbanimet e komunës së Studeniçanit nga liçeti Sallakovës. Do të bëjmë lidhjen e komunës së Studeniçanit me autostradën Miqësia. Do të vazhdojmë intenzivisht në përmirësimin e infrastrukturës së vendbanimeve të komunës së Studeniçanit me po të njëjtin intensitet si kurse deri tani. Përmirësimin e infrastrukturës në vendbanimet e Çajrit, hapjen e zonave të lira ekonomike në Saraj dhe Studeniçan, hapjen e zyrave rajonale për të rritë në të cilët do të mund të mbahen trajnime për forcimin e kapaciteteve rinore, mbështetje financiare për bizneset e vogla dhe të mesme, finansim deri në 30.000 euro për biznese inovative dhe 0% kontribute ndaj shtetit për vetë punësim. Do të ndërtojmë qerdhe në vendbanimet e komunës Studeniçanit dhe Saraj. Ndërtimi i shkollës së mesme në Studeniçan, përkrahje financiare për bujqit dhe hapjen e zyrave rajonale. Voto që të jesh i pari, voto numri 1.